Para, tirola! Vou chegar em mim. Prende, prende, prende. Ja, s'kishtë më zna ka dhe më të jo.
E lan këtë, ti është më ta? Kamra, kapëm një. E shumë të bërë, të më. E kapëm? Së është përbasi me qifte, ka përbasi jatë një. Bire, në të më morë. Hajde, që një gjajtë për bombit! Hajde, pasojtë. Vari. Vari. Vari të aty. Vaj, biti ishte gojnë, vaj, biti! Qërë varë? Jo, prave kjate, jo? Jo, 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 jo. Për që duha qështë, rrgumore, jo, rrgumore. E? Jo, pa ka... Ka e tre kamer, ka e tre kamer. Ka e tre kamer. Jo, është me teguar bitra të tipe, për të gjitha, a ne e cënë të punë. A ishe më nishtë gjithë, të ta që më nishtë gjithë. Ishe një apë në bitra. E ti, ti, ba. Se kjo këtës të janë bitra. Ну, один от дядя. Më më unë në medëm.
Grazie.
Good job.
Së është balet, jo? Ai te turtuni po me trup leo se jo si si per to
Ta ka nga bimta në dy pasë. A do po të vaj ditë ka së Diego, ç'a? Ço ka zgjuar? Po se më të forcën më. Ja, ti nuk ka lu çiko. Bravo, bravo, bravo. Ja, ja, dy çiko. Ja, do të më slushë, ja, shumë ata ajo gjuhë fort. Po gjuhë fort direkt. Ja, do të thotë se ka të gjitha ato. Ja, do të thotë se ka të gjitha ato. Obieve. Ku dorë? Kërë do nga në të të kushe po një të e kompjuterin? E do nga në të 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 Dhe bënë në nësi bota. Në në qatë shpirtin. Ke thonë ku bënë i gënë? Ta ime të kushe, dhe gjithë këtë kushe. U bënë lele e se filmojë. Po lëgë dhe mësirë, e ka që të nxha. E dy një që janë bënë, dy dy dukë mësë. Po janë të në të fujtë. Rëqë. Bugër për Zotin, bugër e bugër.
Jose, ishte fare të Jose ka kompetuar. Ka të kapi këtu. Shtiu këtu. Po bra. Shtiu këtu. Jose. Jo, ai. Ora? Ciao tu. Era dicevo. Era un po' caro. C'è questo libro, si spiega. Tattica allora. Vai, Gianluca. Bravo. Essa. Tira. Pesquio. Sta giù, non cai già, vamos. Io ti. Bravo, Martin, bravo, Martin. Bravo, Pesquio. Sumi. Let's go. Kërkoj marë topi, kërkoj marë topi. Bravo! Bravo!
Bravo! Kaneshe sa ta? Kaneshe? Misore për Dinamo. Kush? U pesmeta, u pesmeta. Pas Kaneshe sa? Kush, a i e? Koa? E të më justiku! Mbroje, mbroje, Mario, mbroje! Po e i gjatë mua, ti mi para topi! Bravo, bravo! E të më justiku! Bravo!
Hey, get some coffee, coffee. Hey, come here. Pass us that. Se umi, ja. Dit maar, Martin, dit maar, goed voor!
Uaj. Se o Marti. E more, e more. E more. Bravo. Ju gjeno. Haj fort edhe një tjetër, shpejt, da qet, qet. E përpara. Mark, futet topin zonë. I kje, Teo, kërkuje. Me vizdi, që me koni. Kësoje. Si isha po kjetë, kjetë dhe kje konë me konë. Kuta që vrapa të vimë. Mirë, mirë, Marti, s'ka gjë, Marti, s'ka gjë. Shumë i Marto. Bravo, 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 bravo. Bravo! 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 Tjet, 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 tjet! Ndroj kravën e gju! Bravo! Jepë! Pasoja që ke topi, pasoja! Jepë! Jepë për të të topin, jepë! Jepë! Jepë, jepë, lëpë! E, ata shi është pësajnë! E bërën! Ai ditë që më të parë, Marë shkoj! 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 Shkoj!